Së pari në emër të policisë së shtetit, shprehim ngushëllimet më të sinqerta familjarëve dhe të afërmve të personave që humbën jetën sot në aksidentin e ndodhur në aksin Fier Vlorë. Pavarësisht çdo rezultati të viteve të fundit, pavarësisht çdo trendi pozitiv në uljen e të vdekurve apo të plagosurve, aksidentet rrugore vijojnë të marrin jetë edhe për policinë e shtetit. Çdo jetë e humbur në rrugë është shumë dhe do të vijoj të konsiderohet shumë dhe e papranueshme edhe sikur ajo të jetë një dhe e vetme. Jemi sinqerisht të keqardhur që pavarësisht prezencës së shtuar të policisë rrugore në të gjithë akset kryesore të vendit, sidomos tani gjatë sezonit të verës, angazhimi ynë me burime njerëzore, me mjete teknologjike, ndonjëherë nuk mundet të parandaloj tragjedi të tilla. Së dyti dua të siguroj gjithë familjarët e të afërmit si dhe opinionin publik, se aksidenti i sotëm po hetohet me kujdesin maksimal për të nxjerrë të gjithë përgjegjësit në këtë rast tragjik. Së treti dua të theksoj se angazhimi ynë maksimal në teren ka nevojë për mbështetje, për mirëkuptimin dhe ndërgjegjësimin e të gjithë drejtuesve të mjeteve. Aksidentet rrugore sot marrin 4 herë më shumë jetë se ngjarjet kriminale në vend. Dhe besoj, kjo është mjaftueshëm për këdo të kuptoj se sa e rëndësishme është sjellja e kujtdo në rrugë. Së fundmi, dua të siguroj të gjithë se policia e shtetit do të vijojë të përforcojë masat jo në funksion të ndëshkimit si qëllim, por për të mos lejuar që drejtues mjetesh t'i kthejnë këto të fundit në rrezik real për veten dhe për qytetarët e tjerë. Policia e shtetit apelon për të gjithë drejtuesit e mjeteve që të tregojnë kujdes të shtuar dhe të përcaktojnë rregullat e qarkullimit, më falni, të respektojnë rregullat e qarkullimit, gjithashtu kujdes shpejtësia vret, përdorimi i alkoolit në drejtimin e mjetit vret, parakalimi i gabuar vret, mbajtja e ripit sigurimit për vete dhe pasagjerët shpëton jetë. Kontributi i të gjithë përdoruesve të rrugës, respektimi në maksimum i rregullave të qarkullimit nga ana e tyre, denoncimi i çdo shkelje rrugore të konstatuar, si dhe përkushtimi akoma më i madh i punonjësve të policisë, ku së fundi kemi shtuar në disa akse rrugore nacionale disa radar të tjerë, makina të painformuara, kamera dhe dronë, do të sjellin me doemos parandalim të aksidenteve, rritje të parametrave të sigurisë në rrugë dhe ndëshkim të kujtdo që shkel këto rregulla. Faleminderit.